Me mëma të zhivë, ju rujtë zotin, mirë sa keni ardhë kësh fasha ime paraj sa skifterave, e? E? Si ta fosin shtumë Shqipnis, ta fosin karkunar? Më faj o shqitë që biletave, o skifter dobet, veç 20 sopje në shqitë. Ta shi, o i ka majtë për vete, o keni hytë gjithë pa biletër figurë, se konceptoj të të shtumë, e? Nëse, më fal një shikë se kam emocione me thonë drejtën, se asë i herë nuk kam pasu balafashim balë për balë me publikun. Asnjëherë nuk kam hyrë ka dera, gjithmonë o prej penxheri, o prej balkoni. Masnej, nuk kam pas komunikim këshu, sëjmë sëjmë. Se sa herë kam pas publik për balë, o kanë qenë të fjetë gjumë, o kanë qenë të gërhit. Ka qenë rësim, këshu që nuk neham rahat, a figur ma bëjë që kërthejnë. Ashtë. Runi zepat. A ti fot në punë e së të shri, një, dë, tre, Seko, derirovim zot vetë, arre. Me jëmërëm atë zhjithë. Unë jëmë skifteri. Me profesion, hajdut. E në me hobit të lavan. Shë si bëjnë të sikur s'kanë vjetë në herë. Boni sikur s'kini vjetë në herë, ju a hajduti, ju a hajduti. Letë shohet në njoni këtu, e të më thotë mu që më shofë se i herë mjetë vetë, kur ka qenë të dalë për i lokali, e ka qenë të rash i, nuk ka morë shadrin e tjetërit si ta gjishtet vetën. Orë, mas na, unë jam i sinqertë, si them, jam me profesion hajdutar. Se më shqipni, orë ke prokuror, zyshtar, avokat, që kanë profesion juridikun, e në hobi hajdutlikun e figurë. Nizi drita që umsova, që falemnerit e një herë mirë se kini arzit, falemnerit. A figurë, pëse më thoni mu hajdut, për këshu rritar, që të bëhet Robi Mlash? Se mos linda mlush një unë e si jam të shqitë shalqinësët. Ose se mos linda ke bregu lumit e nësë jam këngtar të lavaje. O kam lindë mlashër, jam rritë mlashër, që të bësh mlashër figurë? Mlashë gjithë ditën, gjithë natën, tre muhabetën, një gjë. Sa mali mirë mra? Qa kurva shë ato të dyja? E ne a këshin për thyrje? Arë mos më shifë një shtonë, e, pa përshisë si mori jeta, onë kur kam qenë i vogël, kam pas ondra me mësohë. Kam pas ondra mu bo me shkollë të naltër. E në filovat të mësuar, e. Dersa i ditu shovën dhe rast zezë, më shkollë, më lasë. E në mora dhjetër. Matematikën. E. Dhjetë të zysha. U dhe shkumë si në tokë. Kalova kërëtojnë e shkollës, mes për mes lasit, gumëzhite shqytetër, e. Ishte ora 12 si binë, 12 erë, këmbanët e kishës lasitër. Unë mes për mes qytetit shkova më lagje, e në shavrapi, së kisha frikë mos më bote 10-4 gjatë rrugës. Sa kam hy më lagje, kam thirë me të modhe. O, babë, ka morë 10 matematikë. Se e kretë lagje ramë heshtë i e figurë. Shqipsia, e. Unë më në dyrë të shpijave, grillat, shqepenet e lokaleve. Ishin një dy kalemaj të lujtë që aty për jashtë a dolin ora vetë tha futu mrejnë se do hanin e i plumë qërë. E në imagino, ishte dhita parë që u merte shysh masronjes komunizmit mlasha. Vesh kur doli baba, që ke borë, e? Fash ka marë dhjetë, skandalër figurë. Kisha ofenduar onë familjen. I shumë lekë zyshës matematikës me e bo, 10-4, nuk pranoj e figurë. I shkun që në të gjajtu i bo presionër. Buje 10-4, nuk pranoj për shametër, e. Që me thonë, edhe një gjëmu, se që do bëhet e figurë, 97-ën mlash, u vodh i gjithë qyteti, veç bibliotekë në qytetit që i hapi kush asderën. Oe, fenomen, mlashër figurë. Vishin turistat, shifshin kish në lashit, e një bishin këshpreja ime. Këtu është njoni se ka morë 10 mlashë.
Por fillon total bëthën soster. Pasam su prap ke budalli soter. Por fillon të i thon plakut, "Maje suni nafer, maje suni nafer." Sa kështu si ja ka nis, kap të bogi. Por i thoshin nonës time, "Ta kalon suni rrugën e Zotit." Nuk pa hall familja figur. Morën për dore, e në mësun me mshkrujt ke i hoqë si mësë mësosha. Sa më borë, për kish lasit, thash presion zithaner figur. Kjusim so, kjusim so, më duk të vetja si isha kurva lasit e vla. Njifshin zith më rrugëm, shifshin zith, shifra, kjusim so, kjusim so, që. Thash, o budalë i thash vetës, pa ti si e budalër. Bo familjar, vla, bo si zith lasi. Nuk jeti delja zeze lasit, thash. E nuk bona familjar, filova drogën, të shku me femra, të lujt bizjoz. Normal, Allah, si të gjithë. Dersa, erdhen sunat e gjajt. Erdhen sunat e gjajt nga Milano, tha, kjo këtu më Shqipni, tha, s'kap të bona, erdha, do t'a mori me vete Milano. Shqishur, tha, se, do shof bot me thyrën. I thash, vetëm, kur do njës, tha, mas tre disëm, than. A manër, tha, se, do me shku munda me njonën, si kam dy vjetë si rri kam rapa. Dë vjetë si rri kam rapa, thë suni zate, përse e ti legjenë? Po më thë me i tuf lule, e kam lonë tjetërën gjithë natën me kam haptër. Po përse i thash, as kishe vazo ku me fut lule? Kam si naiv me thonë drejtën. Kurse sotë, sotë, se me thonë, dhe olej natë me njone, një shkova kë shpaja, i hynëm shpaj, i bona dhurat i varse. Tha, ua shpirë, tha, si varse jam mami tim. Nuk është që di, rrëshi. A në fillova të e përgdhele. I thash, a rrëshi thash, a e për nej me një të keshë, a re. Tha, o zemër, tha, aman, tha, se nesër, do shkoj ki gjinokologën e më ka thonë që gjithë javën mos me bënë si zion. Normal, thashun, së si në suna legjena, të shkoj tjetra ki gjinokologu, a në ne, thym regullat, a nuk theva më kratë tjetër, dhe. Me fletë zhumë, mas 5 minutës i tharë, e, o rrushit i këtë dentisti, nuk e ne i takim nesër, ha? A duk në anelacion të ka veshja? Bim sënjë direktor. Nga që vishë në këshu, le e sonte, se sonte jam skenik. Se gjatë ditës, kostumë serios, shërapet bardha këpuc me maj. Sa me thonër figu? Thanë që në të gjajtë, do të mu transformu, thanë, do të mu veshë si lacion. Mas në pëse në përgjikoni në lacion vejur. Ne me thonë drejtë në figur, kena i problem shumë të madhë me juar. Përse kur vishët, a i edirama, më fushatë që u vishte me kostumë serios, me i bluzë sportive me numëri 23 si këto, me i top basketboli e me atlete, sa është ajo, ajo shumë trendi ajo, e në unë se kam lasionu nërë,